Kurioz jam të di, kur e ke nisur ti rrugën tënde për të kënduar? Unë kam nisur në toalet. Okej. Okay. Është rrugën bare ajo. Okay. Në dush, të gjithë kështu e nisin. Nga nis çdo kush, po. Por kam qenë 13 vjeç, pastaj kam shkuar tek gjeniu i vogël. Sa vjeç ke? 13. 13. Po. Ka qenë mami në fakt që ka aplikuar për mua, sepse unë gjithnjë kam qenë shumë e turpshme, edhe nuk kam dashur asnjëherë që të jem qendra e vëmendjes. Gjithmonë kam dashur të jem sa më larg qendrës së vëmendjes. Po ke zgjedhur profesionin e gabuar ama. nëse do të jesh larg. Ta bëri mami dhurat. Po, 13 vjet, po. Po në atë moshë isha e kisha fobi. Megjithatë ishte një rrugtim shumë i bukur që më hapi, nuk do thoja dyrë më tepër se sa horizontin, edhe më bëri të kuptoja që vërtet mundesha që të shkoja diku me muzikën, me talentin tim.